ekonomi shqiptare. Qëllimi i planit është shumë i qartë. 110.000 vende të reja pune do të mundsohen vetëm ku Shqipëria të mundsojë një klim biznesi, ku biznesi vendas dhe i huaj të investojë dhe të hapë vende pune. Kjo sot është e pamundur. Hapi parë është largimi i rames. Hapi dytë është ulja e taksës. Taksa 9% do të thotë më shumë para për xhepat e shqiptarëve, do të thotë më shumë para për të investuar si për investitorët e huaj dhe investitorët e brendshëm. Por po kështu ne do të mbështesim me kredi dhe grante speciale biznesin artizanal. Do të mbështesim të rinj që krijojnë supermarketet e tyre. Do të krijojmë pra një klim biznesi e cila do të mundsoj mbi të gjitha që çdo kush që ka talentin, ka dëshirën, ka vullnetin të ndërtoj një supermarket apo të fuqizoj supermarketin që ka duke punësuar më shumë shqiptar, ta ketë qeverinë në krah dhe jo kundër siç është rasti sot. Tek taksa e shi...